Tani. Po si e shpjegon këtë demonstrim, do të thënë, si e shpjegon këtë demonstrim të shqiptarëve në Londër? Pse kanë manifestuar ata në këtë mënyrë festën e pavarësisë? Për të treguar çfarë? Sepse është një reaksion. Është një reaksion kundër racizmit. Unë i mirë kuptoj shqiptarët që kanë bërë këtë gjë. I mirë kuptoj, por nuk mund ta pranoj sepse quan ujë në akuzat e politikanëve arrogant dhe racist anti-shqiptar. Quan ujë tek albanofobia, që do të thotë, si pasoj e reakcionit ndaj racizmit dhe akuzave të tepërta, një pjesë e shqiptarve deshen demonstrojnë që ata nuk janë për bukën e gojës, që ata ndjenë si në shpinë e tyre, që ata kanë realizuar brenda pak muajsh që të kenë makina luksoze. Unë nuk flasë për gjithë, flasë për ata të cilët shkuan janar dhe për 7 muaj, do më thënë, me drejta i komedianit, thot, erdhen pa bukë këtu dhe me trasta, dhe tani demonstrojnë me Porsche. Dhe kjo është totalisht e papranueshme, sepse në thelbin e vetë, 99% e shqiptarve punojnë në profesionet e tyre, punojnë me djerës, punojnë me gjak, dhe është e pa drejt që një kategori shumë e vogël, që 100 shqiptarë të cilët mund të meren me trafik, të baltosin imazhin e gjithë komunitetit shumë të ndershëm dhe shumë të fuqishëm shqiptarë në Britaninë e Madhe. Dhe prandaj, unë do të isha i pari që t'i bëja thirrje gjithë komunitetit shqiptar të distancohet nga këto skena provinciale në mes të qytetrimit. Është totalisht e papranueshme.